Gadishulli që ne jetojmë për shekuj e shekuj me radh, njihej si gadishulli ilirik. Kjo si pas ilirëve, para ardhësve ton që për një kohë të gjatë ishin udhëheqës të këtij gadishulli e fuqi evropiane. Përse ju ndërrua emri nga ilirik në balkanik? Alexander Lambert, historian, drejtor akademik i School of International Training në Gjenev, është autori disa librave dhe artikujve në fushën e relacioneve ndërkombëtare të filozofisë politike, të politikës së sigurisë dhe lidhjeve civilo-ushtarake. Lambert ka vizituar Shqipërin dhe ka filluar të njo qështjen shqiptare që në rinin e ti në kërkimet e bëra në arkivin e lidhjes kombeve në Gjenev, ku njohu mirë edhe qështjen qame. Historiani zviceran Lambert këmgull se nuk është e rastit që shqiptarët në asnjë moment të historisë nuk njihen si komb që i kanë sulmuar kombet e tjera, dhe se shumë shqiptar kanë shkëlqyer duke drejtuar qoft perandori, qoft shtetet e tjera. Po kështu, si pas ti, të tjerë shqiptar kanë lënë emrin e tyre në fushat ndryshme të shkencave në shtetet ndryshme të votës. Motej, historiani ndalet në zhvillimet pas luftës së dytë botërore duke shprehur bindjen se ajo që ndodhi me Shqipërinë, me lënjen e saj në bllokun e lindjes, ishte një llogari e bërë nga aleatët që fituan luftën. Ja çfarë thot ai për shqiptarët në kohën e mesjetës. Në mesjet, shqiptarët i kanë dhënë udhëheqës botës, udhëheqës laik ose fetar dhe personalitete kulturore që i kalojnë kufit e Evropës. Disa pap kanë qënë shqiptar, për shembul Klementi i 11 më i daluari prej tyre. Por shqiptarët kanë qënë në krye të feve me rëndësi botrore, si në krye të fes ortodokse, ashtu edhe të asaj islame. Në histori gjejmë udhëheqës të shquar shqiptar në shumë vende të Evropës, madje edhe prej atyre që nga ndonjëherë kanë përcaktuar fatin e shumë betejave historike. Në vitin 1515, që mërkur bua me kalorësin e lehtë të Venedikut, e përbër e gjitha nga shqiptar, që përcaktoj fitoren e betejës e Marinjanit, që historia e emëroj beteja e gigantëve. Shqiptarët i kanë dhënë shumë kryeministra ose general të shquar perandorisë Osmane, vetëm familja Qiprili i dha 5 kryeministra perandorisë. Shqiptarët i kanë dhënë shumë heronj të pavarësisë greke, prej të cilëve përmend Kundurjotis, Marko Boçari, Kanaris, Kolokotroni, Karaiskaqis, Bubulina e të tjerë, që ishin në udhëheqje të revolucionit grek, prej të cilëve edhe disa kryeministra të shtetit të ri të pavarur grek. Rumania gjithashtu ka pasur një familje princore me origjinë shqiptare, Aleksandr dhe Vladimir Gjika, si dhe princesha Eleonora e njohur me emrin Dora Distria. Francesco Crispi, shok i Garibaldit, kavurit e Mancinit, që ka qenë një kryeministër i madh i Italisë, ishte me origjinë shqiptare. Piktor si Carpaci, Albani e të tjerë, humanisti Leonik Tome, profesori i Kopernikut dhe shumë personalitete shqiptare janë ndëruar nga historia e Italisë. Muhammed Aliu, reformatori i Egjiptit modern që historia franceze e ka quajtur Napoleoni i lindjes afërt, ishte shqiptari që themeloi dinastinë mbretërore të Egjiptit që mbretëroi gati 150 vjet. Arkitekti i Taj Mahalit në Agra të Indis, kryevepra e arkitekturës islamike, ishte vepër e një shqiptari ashtu sikurse edhe Xhamia Blu e shumë xhami të rëndësishme të Stambollit. Dhe më në fund, heroi kombëtar i shqiptarëve, Gjergj Kastrioti Skënderbeu, një shembull gati universal i luftëtarit të lirisë, i nderuar në botën mbarë me përmendore jo vetëm në Tiranë, Prishtinë e Shkup, po gjithashtu në Romë, Bruxelles, Gjenevë, Detroit, Buenos Aires e të tjerë. Të tjera përmendore për Skënderbeun janë projektuar të ngrihen në Londër, Varshavë, Melbourne, Manila e të tjerë. Historiani vazhdon. Kur shqiptarët kanë kontribuar kaq shumë për qytetërimin e njerëzimit, përse pak njerëz në botë janë të ndërgjegjshëm për këtë? Përkundrazi, shumë as nuk kanë dashur ta pranojnë këtë realitet.
Duhet thënë se një gjë e tillë shpjegohet edhe nga izolimi relativ jo pa qëllim i shqiptarëve nga komuniteti ndërkombëtar dhe në mënyrë të veçantë nga ai evropian që nga Kongresi i Berlinit më 1878 e këtej. Në të vërtet, pas mundjes së turqëve në luftën ruso-turke, shtypi ndërkombëtar filloi punën për të injoruar shqiptarët duke ndëruar emrin nga dishulli të dikurshëm të Ilirisë së banuar që nga kohët parahistorike dhe deri në ditët e sotme nga ilirianët apo shqiptarët. Ato e pagëzuan me emrin e ri që ka edhe sot, gadishulli i Ballkanit, vetëm duke u nisur nga vargu i maleve Ballkan. Po përse ju vërsulën shqiptarëve? Pjesa më e madhe e diplomacisë konservatore evropiane ka përdorur termin turq për t'i cilësuar si turq të gjithë komunitetet myslimane në Ballkan, edhe pse shumica prej tyre nuk janë as pak turq. Evropa ka mbështetur dhe ka zmadhuar tokat e Greqisë, të Serbisë dhe të Malit të Zi në kurriz të shqiptarëve. Asnjëra nga fuqitë e mëdha evropiane nuk e ka mbështetur çështjen shqiptare. Kur shqiptarët krijuan lidhjen e Prizrenit për të mbrojtur çështjen e tyre të drejtë kundër vendimeve të Kongresit të Berlinit, ata u lanë në balt nga të gjithë. Këto ishin fjalët e historianit zviceran, i cili ashtu si edhe shumë historian e studiues të huaj, shfaqin të padrejtat që janë bërë Shqipërisë e shqiptarëve gjatë historisë.